to. Po po Russian Dirt Path, unë sot i mot. Po ti pa kujdes pak, do të shkoj me xhel apo na na la para ose me gjë. Pushim ta. Ti do të pranosh apo ju unë? Një pak. Kështu që tani më. Ja vërtet kështu që po ta bëj unë gjithë këto për kujdesin. Kështu që se si ta bëj, s'ka rëndësi, rëndësi ta. Jo, mos ka rëndësi. Po. Vetëm se nga të bëra, unë kam pasur se do të vim flokët. Ti do të fash me të arse. Kush ka mësuar? Ti fesh me xhel pas me flokët. Ti jam se do të vazhdosh për parukiere. Kam të pakën anxhina i gjithë bukur. Se kam takim. Me kë ke takim ti? Kam takim. Me kë? Me shëntaraqe. Me kë? Me mua shëntaraqe. Shëntaraqe me buzë të fryrë. Jasë kush është kjo? Ha? Me kë e kjo atë? Da njofë shumë. Da njofë. Mos është një njëri që do futet. Do t'a them. Sa mi t'i pra flokë. Do t'a them apo jo? Pasuaj, hajtë. Okej. Okay. Këthe me kuris, jo, do numërosh dhe në tre, do t'a them. Po, jam do s'y t'a një edhe... Për zonë, këthe. Jo, nuk them, fatë për zonë. Shumë të rrashë. Po do t'a them, pra këthe me kuris, do numërosh dhe në tre. Po jo pra. Si? S'ka si do. S'ke besim jo. U bërë shumë bukurosh e kështë në... S'ke besim jo. Jo, s'kam. Jo, s'kam besim të ty. Ma shtë të gusë. Pëse në shtë gusë? S'ke besim, për mimë dhe të tash besim të se pata. Do ti? Flokët i ke yll tani, nuk e di me këtë takim. Ja, me dhe. Shëmë të rrajë që në ty një pasë qyre. E shko sa një bërë të një? Këtë panë që asa të ma... Mësë më bëjnë, bëjnë nga të batutën e një. Që pa të të shbënë ti? Që pa regulloj të një? Asi që? Po pikëj se s'ke që të regulloj. Sa idio. Jo, nuk kam që regulloj se kam të gjarë regull. Po pra. Që që atë shkam dash kam regulluar. Po. E regulloj flokët e tua që s'ishë në regull. Ja, e fedi, ty të pëlqen ato me flok, se ne të jërë dimi që rosa, që të pëlqen ato me flok. Me flok gjata, ma të jo dhe blok, ty nuk i asur ato. Ka shumë lidhe për mua. O, zema ine, edhe mu pëlqen femër edhe të bukra, po zdo më thë që s'do të njëhe me ty. Po pikër isi të pëlqen femër të bukra, e ke gjithë të femër në bukur, po aja femër në bukur, po gjithë ato që bukur t'jene për nga jashme. Kush ka dhe të shqipë? Mua ti. Kur kam të një bukur? Kur asë jërë? Asë Bërë bukurosh, për prapë nuk të qenë që aflatë. Se re. Unë kam thënë, po që se për qenë me mjekë, dhe që një farë. Unë që shumë mjekëra. Ta hiqë. Po për qenë shumë mjekëra jote. Ty të për qenë gjithë gjë i një, sa do t'i e më fanë. E di pëse? Jo, nuk e di. Ti, që ose të thënë, ta të bësh ditë shka, ti s'do të bësh. Që ose të thënë, mu ose të bëti dhe të bësh. Kush, me mosh! Se më honda! Ku efektarë? Nuk e më honda! Ku efektarë? Pash me i kocë në Instagram. Dijetë, kush ta njësi? Mm-hmm.